Po ndiqni televizionin kombëtar Klan News, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë orës 21 për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Do ta nisim këtë edicion me ngjarjen e rëndë të ndodhur pas ditën e kësaj të shtunë aty ku një 34 vjeçar ka ndëruar jetë si pasojë e plagëve të marra nga një plagosje me thik nga një 25 vjeçar i cili u arrestua nga policia. Ngjarja ndodhi në zonën e Astirit, aty ku ka mbërritur grupi i xhirimit të televizionit kombëtar Klan News me kolegun Besar Baraktaraj. Besi, çfarë dihet deri në këtë moment e kur mund të themi është sqaruar pra ngjarja nga ana e policisë? Besi, përshëndetje, ndollimi në vendin e ngjarjes, aty ku disa minuta më parë ndolli edhe ngjarja që fatkeqësisht përfundoi me vdekjen e një 34 vjeçari Amarildo Hoxhallari, ndërsa autori i kësaj ngjarje është 25 vjeçari Darmend Keli. Ngjarja ka ndodhur kundollem aktualisht dhe në këtë rrugë në bulevardin e Kasharit, aty ku janë konfliktuar edhe dy persona të përfshirë në vendin e ngjarjes dhe si pasojë e plagëve të marra 34 vjeçari ndërroi jetën në spitalin e traumës. Sipas të dhënave të policisë, në fakt ka patur një konflikt mes tyre, dyshohet për sa i përket një ngacmimi, megjithatë kjo mbetet për të verifikuar nga ana e grupit hetimor. Këta të fundit kanë mbledhur provat në vendin e ngjarjes dhe janë larguar, mund të themi për sa i përket provave janë sekuestruar, po ashtu edhe pamjet e kamerave të sigurisë që kanë dokumentuar sherrin që ka ndodhur mes dy të rinjve, ndërsa dy shohet se ka patur një konflikt më herët mes tyre dhe është lënë për të sqaruar gjatë ditës së djeshme. Pritet kjo që të konfirmohet nga ana e grupit të hetimit, ndërsa në këtë moment është duke u marrë në pyetje edhe 25 vjeçari Keli si personi i cili ka kryer dhe vrasin, po ashtu për të sqaruar më tepër rrethanat e kësaj ngjarje. Për sa i përket personave të përfshirë, rezultojnë persona me precedent jo me precedent penal, ndërsa për sa i përket viktimës është duar më herët nga ana e policisë dhe më konkretisht gjatë vitit 2015 për sa i përket një atentati të ndodhur ndaj pajtim serian. Ngjarja ndodhi në 10 janar të vitit 2015 ku ka mbetur i plagosur pajtim serian, ndërsa dy kushërinj, më konkretisht Amarildo Hoxhallari, personi që mbeti i vdekur gjatë mbrëmjes së sotme, po ashtu dhe kushëriri i tij Aurel Hoxhallari, një tjetër personazh i njohur për autoritetet dhe i dënuar me burgim të përjetshëm nga ana e gjykatës së posaçme, pasi është një nga personat që ka marrë pjesë në vrasin e Devi Kasmi. Ngjarja e ndodhur në vitin 2018. Pas shoqërimit në vitin 2015, dy kushërinj Hoxhallari janë liruar më pas, nuk është provuar që kanë qenë pjesë e atentatit dhe sigurisht më pas në vitin 2018 Aurel Hoxhallari është përfshirë në tjetër ngjarje që është pallur dhe në kërkim. Ndaj tij ka një burgim të përjetshëm, një masë sigurie në mungesë një vendim, megjithatë ai rezulton që të jetë në kërkim nga ana e policisë. Ndaj tij gjithashtu ka patur edhe një konfiskim nga ana gjykatës së posaçme të disa pasurive si person, sigurisht që nuk i ka vërtetuar të krijuara me burime të ligjshme. Për sa i përket ngjarjes së mbrëmjes së sotme, ka patur sigurisht edhe marrjen e disa dëshmieve në vendin e ngjarjes për të kuptuar më shumë rrethanat dhe po ashtu konfliktin që kanë patur dy të rinjtë. Ka ndodhur në një pjesë të rrugës aty ku kalojnë automjetet dhe në fakt bulevardi Kasharit për disa minuta ka qëndruar një zonë vendngjarje dhe tashmë është hapur dhe për automjetet. E qartë, besi se takon pra edhe momentit të dinamikës kësaj ngjarje, ka qenë një ngacmim nga 34 vjeçari personi që ka ndëruar jetë ndaj të dashur ose 25 vjeçarit. Ky mbetet deri në fund siç e the edhe në raportim, pra në përgjigjen e parë, pista zyrtare e policisë në lidhje me këtë ngjarje jo ndonjë njohje ose ndonjë konflikt i vjetër midis të dyre që ka përfunduar ose që i ka dhënë pasojat mbrëmjen e sotme. Po, besi, pistë kryesore dhe që është ngritur nga ana e autoriteteve janë të policisë të Tiranës, po ashtu dhe të komisariatit të numër 6 këtë në kryeqytet. Dyshohet që ka patur një ngacmim të partneres së 25 vjeçarit nga ana e 34 vjeçarit i cili mbeti i vdekur, megjithatë kjo mbetet për të provuar nga ana e grupit hetimor. Patjetër që nuk përjashtohen edhe mundësitë e tjera për shkak edhe të skedimit që ka patur më herët apo përfshirjet në ngjarje që është dyshuar më herët.
Megjithatë, kjo pritet të konfirmohet nga ana e autoriteteve. Autori i kësaj ngjarje, Darmend Kelly, menjëherë sapo ka kryer plagosi, është larguar nëpërmjet rrugicave dhe jo shumë larg, pas rreth 10-15 minutash, është arrestuar nga ana e autoriteteve. Kanë qenë shërbimet e rendit të komisariatit numër 6, po ashtu edhe të repartit të posaçëm Shqipoja që kanë vënë në pranga 25 vjeçarin dhe aktualisht është duke u marrë në pyetje. Në vijim sigurisht pritet të ketë edhe një zbardhje të dëshmisë së tij mbi atë çfarë ka deklaruar në lidhje me motivet dhe rrethanat e kësaj ngjarje. E qartë, sa i takon këtij 25 vjeçari, pra besi i cili tashmë është edhe i ndaluar nga ana e policisë. Rezulton një person me precedent të mëparshëm penal, ti e the edhe më parë në atë që ka sqaruar policia, po sado qoftë ndoshta ndonjë informacion më tepër, çfarë dim rreth këtij 25 vjeçari apo nuk ka qenë ndonjëherë i përfshirë ngjarje të tilla? Deri në këtë moment e besi nga verifikimet paraprake nuk rezulton që është skeduar apo përfshirë në ndonjë ngjarje, megjithatë tashmë autoritetet janë të përqendruar tek marrja e dëshmisë së tij për të dokumentuar tashmë edhe për të faktuar shkakun e kësaj ngjarje. Pavarësisht se është ngritur një pistë e arsyeshme nga ana e grupit hetimor, patjetër që do të jenë dëshmitë dhe provat e tjera që do të faktojnë këtë ngjarje dhe patjetër do të ketë edhe më tepër procedurat për të dërguar në prokurori dhe në gjykatë. Besi, faleminderit për informacionet që na përcollën në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga vendi i ngjarjes. Ishim me kolegun Besar Baraktaraj, sa i takon kësaj ngjarje të rëndë që tronditi kryeqytetin.